Ne na duhet që të gjithë këto reforma t'i vendosim mbi themelet e një drejtësie të re. Sepse të gjitha këto reforma do të fillojnë të japin në çdo hap e më shumë rezultate, por janë të kërcënuara në suksesin e tyre të plot, nëse ne nuk zbatojmë reformën drejtësi. Nëse ne nuk çlirojmë drejtësin nga kthetrat e gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar, dhe nënkupto këtu dhe nga kthetrat e politikanëve të korruptuar, që do thotë që për ne është themelore që të fillojmë zbatimin e reformës drejtësi përmes vetingut, po kur them për ne, nuk kam parasysh për qeverinë, nuk kam parasysh për partinë socialiste, kam parasysh për popullin shqiptar. Për popullin shqiptar që meriton të ketë shtet, meriton të ketë institucione që i shërbejnë, ndërkohë që po dëshmon në mënyrë të vazhdueshme se është i gatshëm të paguaj kontributet e tij.